A se më qave karin të ma qu live-in 500 herë, po i kara ne. I ke më mani karin se s'fus më njëri live se na rrujtët karin, ma kari mu se keni audiencë. Ju se për ju qim mbyll me gjithë audiencën e juj. Audiencë kurvash. Aman ma kari, marri Nokia në dorë ja qi rëp në pillë bllokoj TikTokun, rrota kari. Se kam marrë Nokia vetë në dorë. Si të rri me Nokia në dorë ja shi motrën në pillë. Si ta marri Nokia. Si ta hedhi këtë Nokia në dorë ja u tregoj unë audiencën edhe juve që keni nga 6000 veta live, ju hullin tokë, ju lej pa buk. Shumë shpejt, se e pata lënë TikTokun një muaj se u pata stresuar. A kupton dhe jo pata lënë TikTokun. I kërë e karë, thët njoni, unë ta shi motrën pillë ty. Ty ta shi motrën pillë ty, edhe në njonit më të fortë se ty ja shi motrën, se gati jam. Gati jam me dal me kallash në për rrugë, me i shi rap, gati jam. Po vesë më dhimë se në kalamaj. Mos të kisha kalamaj, do t'ju shia motra. Do t'ju vëjsa për derra, pidh rofsha. Do isha derrësh ky pidh motra, po. Ba! Unë jam tip që s'kam dhe mëshirë. Unë s'kam, ku kam mëshirë, ma kari mu, një shirë rap. Më falni ju njerëzit pozitiva që më doni e më ndiqni, ju kërkoj ndjesë Allah që dal një herë nga vetja që shture. Ma boni Allah dhe njerëz se nuk du ta prish as fjalorin. Ju kërkoj falje ju njerëzve të mirë, ju lutem. Rëp në gjunjë ju ulem juve. S'kam çfarë me ju thanë. Në gjunjë ju ulem juve sepse jeni njerëz që më doni, ka shumë njerëz që më duan. Pak janë ata motrë shima që s'më duan. Ata që nuk më duan ja u shifsha, ja u shifsha motrat në pjell. Ata që nuk më duan, pa i bëj që, se ka dhe njerëz që s'duan në bali dhe vari kanë janë ndryshe ka tani. Po dhe ata që s'më duan vari karin, pse ti shaj. Nuk doni, mos më shifni. Qa karin keni që më shifni? Edhe se më doni dhe më shifni. Po i gar të shifsha rëpt, as më do. Po, pa i gar pjell motra, qa do këtu? Të ka kap depresioni, thot njani, gjatë qifsha motrën, unë jam psikologo të qifsha rëpt, edhe unë kam aq aftësi sa mund të kuroj dhe njerëz që janë depresionit. Njoh shumë njerëz që janë depresion, unë nuk jam depresion të qifsha motrën pjell, sepse unë kam tru sa me të qi rëp ty edhe depresionit. Kar që kam unë depresion, qifsha rëp. Po me ta shaj ty fëmijën nga rëp tu publikisht gjithë të vitit ti qifsha motrën pjell dhe ishe në pjell të rëpve, jo në depresion. Unë nuk jam depresion ta qifsha rëp. Po edhe po t'isha, di si me dal. Po s'jam tip që kaloj në depresion. Nuk ma kari. Edhe me më fatkeqësia më e madhe në jetë, prap nuk kaloj në depresion. Sepse nuk jam tip që kaloj në depresion. Për asnjë gjë lloj, për asnjë lloj gjëje në jetë. Se Zoti më ka dhënë shumë sprova, e kam kalu shumë sprova, edhe që nuk kaloj. Kush më njeh e di. Kurse në i motrëshim si ty që nuk më njeh, kari, ja se ta shiva motrën ty se isha tu net për qef live. Qa ke ta shifsha motrën? Do të shaj, ta shi motrën ty dhe ke më të fortin fis ja shi grun. Kush është më i forti i fisit? Ti them ta shi grun. Hajde. Are, po ta shajta më të fortin e fisit, ta shaj atë më karderrin që keni që t'ju shi mot i bi atij të parit që ju motrën shimat e tjerë që rrini të bën emër të atit, ju juve ju shi motrën, ju fush pas krevatit. Kur i them atit ta shi grun, juve si llogaris fare. Ju shifsha motrën. Hajde me adresë origjinale, po ta shiva më karderrin që ken fis. T'ja shi grun. T'ja shi dhe fëmin. Pidhrëpsh. Hare, hajde dhe të vit maj karin. Të vit më vrasi. Maj karin. Vrasi mut, maj kokën e karit. Pidhrëpsh. Vrasi me, unë ja shi motrën edhe i vdekëm, i shkoj atje në mund, në gjumë, ja shi motrën. Edhe ai që do më vrasi në i pidh motre, që menon se ka me më vra, ka me ta shi motrën. Do të vinë gjumë të qifsha motrën, do të mys. Pidh rëpsh, s'më del shpirti. Edhe në i pidh motre që menon se do më vrasi, ja shi motrën, do të vinë gjumë të qifsha motrën, për natë. Pa ta shi motrën. Do të vinë gjumë për natë me të shi rëp. Pidh rëpsh. Ma kari mu, të të vra. Kush do ku ka pill motra, e i shiva rëp, kush me mbrarë, qifsha motrën. Po e pati kush shancin me mbra, lall. Ku ka pill motra me m'kap mu. Un kam sy edhe mbyth, o kara. Sy mbyth. Shof nga bytha. Ju qifsha rëp. Kara muti. Do më vrasi mu në një. Kush do më vrasi, ju qifsha rëp. Kujt ja kam qi rëp që do më vrasi. A i kam vra në njonit vllajin, na nënën, na babën. E ja pjella motra se për ju TikTokut e bëj mjekrën deri këtu ju qifsha rëp. Mani karin, ju shi familjen. Ja fuz dhe dy birra edhe ju shi motrat me kallash në për rrugë. Ju qifsha motrat, si ta lej familjen rrugëve do t'ju qi rob të gjithëve. E din hasmit e mi. E din hasmit e mi çka kam për t'ju bo, kam për t'ja ushi motrat. Mi ishni ca, o moderatora, mi ishni ca mbeturina nga live, shok. Fut ju një block fare. A kupton, block. Kanë me të zonë, o kozak. Po i ka kar ku ka pjell motra me më zonë mu, unë ja shi robt, ja, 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 ja shi familjen live, ja shi robt. Të vitë më kapi në njoni peng, me mundësit që kam, të vitë më rrafi në njoni, pa i bo asi gjë. Hajde marrë në njoni, kush është në njoni që rref robt? Ja qifsha motrën pjell. Të vi në njoni të më rrafi, po s'ja shiva fam, plakun edhe plakën live, t'ja shi live, qofsha më rëpqimi. O, let më qinë mbythen goj. O, të më qinë mbythen goj, vetëm të më lejnë gjallë. O, të më bëjnë qa dun. O, të më qinë mbyth në goj, në vesh, vetëm të jem gjallë. Po s'ta shiva plakun e plakën live, qofsha më pidhi motrës. Ju shi motra do kara, do me hy me kap kallashat. Ja u shi rëp në pjell. Me hy me një rësë gjashta, ju shiva motrat. Ju vi mrena në shtëpi, pidh ropsha. Për kë e ka, thot njoni. Do t'ju shi motrën gjithë hasmëve të mi. Me hasmit e mi e kam. Qa kam hasëm do t'ju shi motrat. Krejtve. Do t'ju shi rëpt juve dhe krejt shoqnive të juve. Qa keni shok ju shifsha gratë gjithëve. Allin pilla motre. Allin. Ju qifsha rëpt juve dhe krejt shoqnisë juve. Qa keni shok ju qifsha motrat, gratë edhe fisin. Gjithëve. Qin kam, edhe kush i del për zot, hasmve të mi që i mron, ju qifsha motrat edhe juve që mroni hasmit e mi. Ju qifsha gratë. Kushdo qofshi. O po kam vra e kam pre, ta shi motrën, si ta mrosh hasmit tim. Kaq kisha tani, nuk jam të u marrë mo. Po thjesht ja u thash se kam pi nja ca birra dhe më kujtohen i pidha motra. Kam pi nja dy viza, edhe nja ca birra dhe më kujtohen hasmit. Sa herë që pi, më dalin ata pidha motre para. Para herë kur pi, më dalin më kujtohen hasmit. Ja qifsha rëp më pidh. Edhe pra nesë kam qef me pirë. Sa herë pi, më kujtohen ata pidh ropshat. Du t'ju qira. Po s'kam që ju bëj. Qa është e foto profili? E foto profili është i robi im, që më ka supertu pa fund ky djali këtu dhe e kam vënë foto profili, ta kem këtu, më karderin e karderave, e kam shok, Byrazer, më ka supertu, më ka dhënë mbi 60.000 euro. 60.000 euro. Me i thënë Behijes, mi jep 60.000 euro, se janë të më vra, thot aty vdeksh, s'mi jep. Qa i mi ka dhënë? Edhe mos ta vej foto profili? A? A e ke bezditi se kam vënë foto profili? Me i thënë Behijes, mi jep 60.000 euro, se janë të më vra, thot aty vdeksh. S'mi jep. Kurse ky mi ka dhënë? Edhe pa ne e kam banë. Masona je o kozak. Unë, kur i kam përmenun masonat, e kur i kam përmenun këto, nuk ka ekzistu. Ku është ai Meti Seni? O Met Varikarsi, hajde herë këtu live se kam një dy muhabete me ty. Hajde herë o Met Laskari, hajde herë live këtu, mos të filloj rëp. Hajde live. Hajde se du me të thënë një dy fjalë shu për ballë. Hajde herë këtu herë, se kam një dy muhabete me ty e shoku. Se më ke qa karin, hajde herë këtu. Be, e di unë që e këtu me adres falso. Hajde këtu se do filloj, më vdek familja, më shaj, jo më shaj. Ma kari, mos edhe më shash ti. Mu më ka shaj gjysma Shqipërisë, se po më shaj dhe ti po më rrohet kari. Hajde, se kam një dy llafe me ti, tha. Mos dal ti them këtu. Hajde se du të kem kështu prezent. Du të shof në sy. Kokra bythqirit. Se shumë njerëz më thojnë, jo Meti, isha tu nejt sot me një ca shok të mi. Era mua beti Metit, Met Karit. E më thanë, a është se Metit ka dhënë miliona, qa më ke dhënë ti mu më mërë kokra bythqimit. Unë gjithë lekët që ti kam marrë ty, ti kam pi mall, as si lek s'kam majt. Ti mu më ke dhënë lek, po unë s'kam majt lek. Më ke dhënë mall, jo lek. Tan lekët që ti kam marrë ty të tëna, kisha lashit, kisha lashit, nuk dihet se sa madhe shtëpi. Gjithë lekët e tuja, unë nuk i kam gëzuar shok, me ti marrë lekët e me shkue me hare me pi. Unë lekët e tuja, krejta mall, ja kam shi motrën pill mallit. Na kupton, e kam bë atë dilerin bilionerët. Kështu që më mha karin. Sa lek të ka dhënë, kos? Po ça lekësh ka dhënë, më burrë ka dhënë një 3-4 mijë euro i qifsha rëp në pidhe, burrë. 3-4 mijë euro, na i bët legjendë, sikur që na ka dhënë, i qifsha rëp. Po pasha kokën e kalamajve në qoftë se ka marrë më shumë lekë unë se sa ai si cani, te meti seni. Tan lekët ja ka marrë ai si cani, ka marrë 8.000 euro nga Whatsappi. Ja ka fut karin. Ai si cani ka marrë 8.000 euro meti senit, as nuk e ka taku ndonjëherë. A kupton ça pall kari mashkull? Mashkull varri kars. Meti seni, copa bythqirit. Bëdhe si boss. Ti re bythqi, mos të kesh babin, ti e legen, o kurv. Ti rrim bolet babit. Ke tre kalamaj, o kare ti rrit baba, ala. Je bythqir, o babi, tong shakarin, o babi. E bythqir mudi. Ma karin. Dil fort dhe herë për mu, se di, a di, a di, di, di kur pi unë, ja shi motrën muhabetit. Vazhdo, vazhdo, vazhdo se gati jam. Ta mbyll derën me ganxha ta se po menoj sikur do më hynë mrena. Menoj sa herë që pi, menoj sikur do më ndodhi diçka e keqe, ja shifsha motër. Si ka mundësi o çuna sa herë që pi, të ka sha meti. E shifni këtë dhuratën që ja kanë bo çunit tim. Ma kanë sjellë dhuratë sot. A e shifni? Ja kanë sjellë çunit tim dhuratë këtë sot. Me emrin Mason. Kari. Kazaku, pra, ku e kam përmendur në Illuminatët. Njerëzit s'e kanë ditë që është Illuminat. A kupton? O ti bisha, ngjoj është rëp, se jam tap. Ngjoj se kam pirë. Edhe kur pi, jam pall kari. A kupton, jam gangster. O Fabio! O nja qeta! Fabio Dushko, rëp të motra. Fabio në kam byrazer. O Fabio, do të me mboj intriga i guqe me ty dije, po unë të kam vlla, ti e di shumë mirë. Kjo ka rëndësi që. Unë kur i them dikujt vlla, nuk jam çun pidh rëpsh edhe me mrapa krave me bo, vetëm motër qimat dhe çunat më pidh rëpsha i bëjnë ato punë. Unë kur i them dikujt vlla, për mua vlla, kur, a kupton. Po, je bërë masono kosak. Kur kam qenë unë masono, për ta dhe një se keni ditë. O nja qeta, rëpte e motra ta pi birë për nja qetën, rëpte e du shumë nja qetën, për kokë familjes. E unë për herë kur bie muhabeti Fabios, për herë i them më falë. E kupton, sa herë që bie muhabeti, i për herë i them më falë se kam gabu pa ditër. Për kokë Denaros, për kokë dy çunave, kam gabu pa ditë, më kanë fut në intrigë. Edhe që ata që ma kanë fut intrigën, s'ta kam tregu o Fabio, kurrë dhe s'ta tregoj, sepse jam mason, s'tregoj unë. Nja qeta këtë birë e kena për Fabio Dushkën për më të madhin e venit. Rë. Fabio në kam byrazer, për kokë familje. Kur, kur nuk e udhi poshtë atë dhe njeri, është shoku më i mirë që kam. Pavarësisht, do thoni ju të kam marrë peng. Po shumë mirë ma ka bo. A e krujta bëthën, në të bë si gangster. Ta fusin karin mileti. o nja qeta. Në në mote do t'jesh me, me kam në tokë. Do t'jesh pjesa me bablok, po i rekujt në qafë, prite, ta ço zoti, ta ço zoti, po i rekujt në qafë. Kështu që unë kam gabo, kësa herë që bi mua bejtë ditë, unë i them fal, sepse jam fajtor. Edhe pse nuk e kërkon ai, ja kupton, unë i them fal. Ara, deshit famë, audienca e kështu. Unë kam audiencë duke bë muhabet. As nuk po shaj, as nuk po qine i pill live. Shka u pa dashë, që në me këto gjona, po. As jam të bë asgjë, kjo është audiencë e pastër. Nuk e bë muhabet. O kos do të paketojnë. Ja qifsha rëp në pill, në qoftë se i kam ra kujt në qafë, jo të paketojnë, po edhe rëp në pill të vinë t'ishin. A në qoftë, unë si bi kujt në qafë. Unë shoh fallet e mia. Edhe me mranë në njonin qafë, i them ik o vlla im lëre atë mu, i herë, dy herë. Po e pash pasaj që duan me më shkel me kam, vari karin. Si bythqira s'do vdesim të paktën. Të jua garantoj. Me vdek si bythqirë. Edhe kur them unë hasmit, hasmit, unë Fabio Dushkun e kam vlla se ai Gucci o Fabio ka dash me m'bo dje intrig me ty për kokë denaros. Tu m'bo intrig me ty gjas me Fabio. Unë kush flet keq për Fabion ja qifsha tan rëp në pjell, a kupton? Se Fabio o djalë i mirë. Më vdekt ajo motra është djalë, jo se du me bë servilin unë o vlla. Po për kokë çunit o çun me sedër dhe o çun iluminat është dhe ai Fabio rëp të shtëpisë, i ma shumë sekretet. Ja more famën krejtve, o kara! Më falë se ta shkar pa dashje i sekundë. Tani dalëm nga tema, ta shkar pa dashje. Në këtu, kujt kujt ty ja marr famën krejtve se jam kozaku, o budallenja, a e dini kush jam ajo? A e dini kush jam? A e keni iden kush jam apo jeni tu fol me vari karsa TikToku? A e dini kush jam unë? O, o, a i flisni trunit? Kam 8 vjet në këtë platformë, sa kam prit e përcjell si puna këtyne, i kam kalu me thes. A e dini kush jam unë ajo? A e dini a, a më shifni apo jeni qorrurë? Folni trunit, kush jam unë, jam, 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 jam ai që kam kriju live-et. Kur më thojnë mu të ka bo ky i famshëm, të ka bo kuj, kush më ka bo mu të famshëm? Të famshëm i kam bo unë krejt këta, qa shifni në qarkullim, kanë dalë prej meje. Prej meje, mos t'isha unë asnjëri nga këta s'do ishte. A kupton? Unë i kam bo të famshëm këta. Jo këta mu. Shumë metin thot, të ka bo të famshëm ky, mu kur kam qenë unë ti, unë jam bo me bolet e mia. E kam i gjajon që thot jam bo me bolet e mia, se është bo me bolet e veta. Edhe unë jam bo me bolet e mia. Rrota kari, ku ka pill none me më thënë mu të kam bo ky të kam bo ai. Jam bo me bolet e mia, i kam bolet qia rëp, bole katrore. Me rëp shpi, o Jordi, si qesh o. Po ta mama Jordi, si qesh Jordi. Jam bo me bolet e mia, ke pasi thotë jam bo me bolet e mia Jordi. Po është bo me vërtet me bolet e veta ai, se i ka bolet e mdhaja. Nuk është bo me bolet e tjerëve ai. A kupton? Edhe unë them, siç thot ai, karderi im, që thot jam bo me bolet e mia, dhe unë jam bo me bolet e mia, nuk jam bo me bolet e miletit. Po ku mamu kari të murrem unë me miletin, të murrem unë me miletin. O, kari në pill, po ku mamu kari, o shok, unë jam kozak, o rrota kari. Unë me qenë si me qenë, unë i shi motrën, unë jam pilli nënës. Unë prodhoj lek. Unë prodhoj lek. Unë bëhem u fut me shit shia rëp, me hym botën e krimit të shia motrën, unë bëhem bëj 50 milion euro në vit. Edhe nuk ma kari, po nuk i du ato lekë vëlla. Nuk nuk du lekë shoku me drogë. Po nuk e du më ato lekë vëlla. Më vjen keq ju që punoni me drogë shok, po se nuk e bëj dot më burr se tani unë bëj 10 vjet burg nuk nuk e maj dot shoku. 10 vjet mrena qia, rëp mikën zari, rëp. A bite me këta çuna që janë të bë shumë vite burg, për shembull puna Fabios, i 16 vjet, 17 vjet, çuna. Fol me çuna, me rëp shtëpie, edhe i pyes në herë. Pa ta pyeti herë kët që i them njonit, apo edhe i pyes çunat që janë me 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 probleme, me gjona. I them në herë valla për punën e burgut, po se harrojnë karin valla. I them po si nuk harroni karin. Fute Metin, ku është? Ku është Meti? Ku është Met kurva rë? Ku është Met piçka rë? A është Meti rë? Po çuna, bëni pak follow dhe 500 follow t'i kapim 20. O moderatora, mi hiqni këta që shajnë, burr, ja shifsha rëp në pidhë, burr. Po pse më çuna rreni tu shamë, dhe qa ju kena bë, ju kena shi në i motra. Po po ta kam shi i ka harë pidhë, jalla, nuk është se ta kam shi me zor. A kupton? Po ta kam shi motrën, ta kam shi me... I ka dash brima pidhit dhe ja kam fut karin, a kupton? Nuk është se ta kam shi me zor edhe po më shan. Po ti pse shan edhe më shan njëri i ka qifsha motrën. Hajde me adresë origjinale ta qifsha motrën, ta shaj. Qin ke më të fortin e fisit ja shi grum pjell. Hëre pjell rëpsh. Hajde. Hëre hajde, unë po të them, po ke bole, hajde me adresë origjinale, po s'ta shava më të fortin e fisit, i them ta shi grun, me emër mbi emër. Kushdo qoftë. Hajde. Edhe të vitë më vrasit, maj kari. Pidh rrofsh muti. Unë si bikujt në qafa, me marrë me më shajt ta shi motrën. E rri mirë, thot njoni. I ka shok se ke ngatrru adresër. Nuk kena ne tipa që rri mirë, po ik o kara. Ik se na shef këtu në TikTok që bëjna si langaraqa. Po ja qifsha rëp në pidh që ata që më njohin e din se ça pidh none jam rëp. Ik se ta qiva motrën, se jam i çmenëm gati. Jam gati me, po të them, me, me, me dal me kallash nëpër rrugë, me traumatizu milet, po ik, pidh rëpsh. Me kallash lodre, jo kallash i vërtet. Ato kallashat me zara. Kishin grabiti bankë sot atje në Itali edhe në Napoli. Bravo, bravo, bravo. Kjo grabit. Fiksime kam ta bëj grabitje, i qifsha motrën. Isha tu nejt sot me i shok, po shumë pidhsoma i shoku im. Isha tu nejt me të dhe i thash me rëp shpio dhe i thash e kam fiksimi thash me i herë policisë i qifsha motrën. Po jo këtu, me i kanë në për Itali. Edhe du me ik, do ikin në Itali, më vdek familja, kam për ta bërë realitet, o do t'i iki herë policisë me në rësë gjashtë. Du me ik shtetit, katër për qeft karit, du t'ju iki herë kot, vetëm ta ndjej kënaqësinë, të më gjimu ata. Nane motë që kam pas bo. Po pa ik policisë më vdek të naro s'ka me e lanë. Live kam ju ik. Shishta italian t'i fus. E le firen pa buk. O fire! La buka! o fire, do ta ndërpres bukën ty. Kam rrëmby Nokia në dorë. Fire! do dalësh live. Do bësh Kasapanlliqe ti, live, nuk do të lej unë rehat ty, se ke dalë të thënë një po kozaku një mish, dy mish, unë jam me adresë të re dhe i kam 3000 veta live tu, edhe nuk dalin më nga live i shta për 10 orë, nënë e motër, nuk dalin më njerëz të mi, i kam të betum, e kam lënë TikTokun për arsye të mia personale, për ça e kam lënë e di unë, një i muaj e kam lënë dhe keni bë qef tu, ti fire, që marrë si me ke audiencë, nuk kam për ta lënë audiencën tyre. Me e dit se vdes, ty s'ta lej audiencën, edhe nuk të futem as live. Ja kupton, nuk të futem as live që se kujtojnë njerëzit sikur du audiencë unë nga ty. Unë ty s'kam gjë me ty, po do ta marr audiencën, llap, o ta grabis, do dalësh, do qish pidh live, do bësh shumë gjëna për ta marrë prapa audiencën. A kupton? Se ndryshe nuk e merr më. Avash pak se jam unë një herë, pastaj jeni tu. Avash pak, mos i qini rap se keni qenë fansat e mi, mos i qini motrën nga fansa ju me marrë mu stafetën. Ah, avash pak. Avash. E jam shumë i madh kozak. Mos i qini motrën, uluni me kam tok, kozak bablok. Më njeton bota. Nuk kam famën tate. Kështu që mos më thuj për audiencë. Semi të kërkon. Ku është ai Semi Dubai? Fute Semi, ndihmoja në konfond. I kam shkrujtër Semi ndër. Ku është Semi më dha? Thirreni Semin. Do ta bëj tatuazh Semi në bablok po. Do t'i jap dhe unë, unë kam për t'ja bë bish, do t'i jap një premtim dhe du të më japi dhe ai i premtim ashtu. Më rëp shpije. Meti po the, ku ai Met vari karsi mër? A live. Ku ai Meti se kam ja thënë një dy fjalë më dha se më ka qa karin ashtu. Meti. S'del më dha. I sen bespremi. Ku e ke gjetu nazën? Ma kanë bë dhuratë. Sot. Nga stafi. Kara, ku dini gjë jo. Për dhuratat. Unaza 700 lek, thot njoni. E qjara më pjell. E qjara më pjell. Edhe i ti pashkarët. Temë, po, më karë po. Pse ke inat? Po qa me të pas inat ty? Po qa, kush je ti me të pas unë inat? Kush karin je ti me të pas unë inat? Ku mamu kari me pas njeri inat? Për mu njerëzit janë milingonar. Thjesht i shofshi milingona, asnjë gjë tjetër. Ke më inat ty, po kush karin je ti? Ke lek ti, po më plasi kari mu se ke lek ti. Ti ke lek, po je kar. A kupton? Ti shijosh lekët. Ti je rrot kari. Ke lek, po je pallkari. Shumë e thjeshtë. E kupton, kurse unë kam lek, po di ti shijoj. Kurse ti ke lek, po je këlluf kari, që du lek të tuja, të shifsha lek të tuja. Kam lek, unë po vari karin, jetoj si qen. Kam lek, unë po jam kokra qenit. Igër e kara, le më ma kar. Ku bo do të jetën time ti, kar muti. Jo lek, të bësh jetën time ti, që ja rëp në pjell. Duket si në filma, po ik më ma karin, se ke lek. Të qi lekët, kari, ke lekët, po i ru lekët si kokra bythqirit. E më ma karin. Rrot kari, dilane, lekët për mu, fshi karin. Kur prishem, fshi karin me 100 euro. Kar, po ik, më më rruj karin, dil jashtë. S'janë leku për mu se.